Na fal pak për këtë aspektin, domethënë veç kur ta shtina në krije që jam të fal namazin ku vlerësohet, ku shpërblet sa 100.000 namaz. Subhanallah. Gjere, mirë që teke këto 100.000 namazet, sepse unë e shoh, unë regjit kanë qef në Medinë. Ato unë regjit, shka dojnë se vape ma shumë. Meke. Shkon Meke vëlla. Unë nuk e jap Meke. Se s'ban me thonë shumë mirë. Allah e shpërbleft hoxhën Besnik Hajrullahu, ai ka studiuar në Meke, edhe kur ish me mu ju tha umregjive, ju tha këtë Medinën e kisha hek krejt. Sepse s'ka të baje me umrën, s'ka të baje me do me thonë me umrën, s'ka të baje me farzin e umrës, gjithë shka, do me thonë nuk të ka të baje. Ajo shka është relax. Relax. Edhe vizit varet që nga mire, sallallahu sallam. Sallallahu sallam. Do me thonë, ajo kryesorja, do me thonë, umrën po mujshë me bo pashkun Medine. Hiq. Po tash unë e shoh, pse se ban Medine 4, këtu 5, jo, te unë s'munët ashtu. Absolut. Allah ju shpërbleft krejtve, nëse doni me ardhë veni, veç unë e kam gjithmonë ofertën 6 natë Meke, 2 natë Medine. 6 natë Meke. Një ditë Meke janë 500.000 namaze. Po, 1.000 me 100.000. Atër 100 ditë atje, një ditë këtu. Pse unë mja hub mushterijës tema ata. Pse? Pse i ka qef pak ma relax, ka qef pak ma qetësi. Jo. Sepse gjdo robi Allah shpërblehet si pas mundit. Jo relax. Nëse mundomi në Meke, nëse është dinamike, sepse në Meke është dinamike, nuk ka relax. Po, shpërblimi është dinamik. 100.000. Një 10 dinarsh, ose atjajte, 1 euro me dhonë atje, 100.000 euro. Medine se ki që ato. Atër, pse unë me ta hub këta ty? Allah e dhe mas mirë ti, unë e mendoj që shto, do më thonë, dhe besoj se është me drejta dhe me fuqishmja që në Meke me qëndru më shumë.